Atëherë unë gjera si në të falenderoj dhe ju për ndihmën e dhënë gjatë gjithë kohës për transmetimin e informacioneve, për informimin e publikut. Për sa i përket statistikave, ato folën qartë në takimin që ne sapo përfunduam. Dhe me këtë rast gjej mundësin për të falenderuar dhe të gjithë aktorët e tjerë kombëtarë, cilët kanë marrë pjesë në këtë luftë përbashkët. Po kështu dhe gjithë punojësit e policisë, të cilët pavarësisht informacioneve të marrë në rrugë teknologjike, si mund themi, me fluturimet e zhvilluara, kanë zhvilluar operacionet në qendër dhe në bazë, me një vendosmëri dhe profesionalizëm që vlen të përmendet, gjithë cilën e keni parë dhe ju me gjitha situatet që kemi kaluar dhe ngjarjet e ndodhura. Ju thash edhe njëherë, për sa i përket statistikave, ne sapo i folëm ato dhe do të jemi prapë në komunikime të tjera të vazhdueshme. Zotina, ka pasur një angazhim të policisë për të bërë testet e drogës prej disa javësh. A ka ndonjë rezultat? A ka punonjës policie që ka rezultuar pozitiv për dorues? Ju faleminderit dhe shumë mirë që po më bëni këtë pyetje, sepse dua që të informoj dhe nuk dua që të ketë asnjë keq kuptim. Policia e shtetit me këto veprime që kanë ndërmarrë nuk ka për synim penalizimin apo terrorizimin e forcave të policisë. Forcat e policisë kanë mbështetjen time personale dhe gjithë ligjit për sa i përket punës që ata kryejnë. Testi i drogës do të zhvillohet sipas procedurave të përcaktuara shumë qartë dhe ne nuk do të ndërmarrim asnjë veprim penalizues për asnjë punojës policie pa u bindur plotësisht për këta punojës policie që rezultojnë përdorues të lëndëve narkotike. Nuk ka përfunduar testi i drogës, është vetëm në fazat fillestare të saj. Qëllimi ynë është parandalimi në radhë parë i përdorimit të lëndëve narkotike nga punojës policie. Duam të kemi një polici të pastër dhe më pas do të vazhdojmë me fazat e tjera të testimeve nga institucionet të tjera shtetërore të miratuara, të cilat do të japin fjalën apo aktin përfundimtar për çdo punojës policie i cili do të testohet në këto institucione. Duam një polici, ju a thash, të pastër, dhe kjo bëhet edhe për një arsye tjetër më të fortë, që e kemi shprehur dhe e kemi përmendur dhe në komunikime të tjera, për të krijuar besueshmëri në nivel më të lartë në raport me publikun dhe komunitetin. Zotina, do të jetohet në Komisionin e Sigurisë që do të ketë njësër ngjarjesh që do të zbarën, por për shkak të hetimit nuk bëhet të ditura detajet. Pam pak ditë më parë që u zbarën një ngjarje ndodhur në Kamës ose u parandalua një vrasje, por autorët nuk janë kapur, autorët kryesorë që dyshohet. Edhe diçka tjetër në lidhje me ikjen e personave në kërkim drejt Dubajit, mund të pranohet këtë fenomen? Në lidhje me ngjarjet që janë në hetim, unë nuk mund të jap asnjë detaj sepse do të dëmtojnë hetimin dhe po bëjnë sekret hetimor. Ndërsa për pjesën e dytë jemi në komunikim të vazhdueshëm me të gjithë institucionet si shqiptare dhe ato ndërkombëtare dhe me institucionet e lisbatuese dhe ato drejtësisë të Emirateve të Bashkuara për të ecur përpara dhe për të gjetur një zgjidhje në lidhje me këtë çështje. Zotin Ano, për të kthyer tek analizat që po zhvillohen me udhën tuaj ndaj oficerëve të policisë, a ka një dyshim para praksis sa mund të jetë numri i oficerëve të policisë që mund të jenë përdorues dhe si e shpjegojnë ekspertët këtë konflikt të rezultateve mbi ato oficerë policie të cilët janë testuar? Pyetja e parë, pyetja e dytë, nesër ka zhvillime politike në vend, a do ka marrë masa policia dhe a ka dhëna se mund të ketë probleme ditën e nesërme? Atëherë për pyetjen e parë, unë jo dhash përgjigjen sapo fola dhe ne do të vazhdojmë lidhje me shifrat, nuk duhet t'jap asnjë shifër tashmë sepse nuk duhet që të krijojë një konfuzion lidhur me rezultatet e arritura deri më tani, ndërsa për ditën e nesme policia gjithmonë është nga dëshmëri, policia është e fokusuar gjithmonë për ruajtjen e rendit të qetësisë publike, për të krijuar një ambient sa më të sigurt për gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë dhe ata ndërkombëtar që jetojnë në vend. Synojmë dhe gjithmonë policia ka qenë një polici e drejtuar me qasje drejt informacionit dhe inteligjencës. Kështu që bazuar në informacionet që ne do të kemi nga policia shtetit ashtu dhe nga institucionet tjera
lizbatuese të inteligjencës do të merren masat lidhur me këtë aktivitet. Si shpjegohen dhënat kontradiktore, analizat kontradiktore mbi rezultatet që janë kryer deri tani ndaj analizat që janë kryer nga oficerët e policisë? Ka një shpjegim, një dyshim, një opsion policisë? Atë ju a thash, analizat janë zhvilluar në raundin e parë apo në fazën e parë dhe ne do të zhvillojmë përsëri analiza mjekësore, toksikologjike me institucione të minatura shtetërore, të cilat do të përgjigjen me akt. Në përfundim të këtij procesi, ju do të keni një informacion zyrtar nga policia shtetit. Nuk kemi ende në fazën që ne do të japim një informacion zyrtar. Së zgjidhur një laborator privat. Dhe kriteri është grup mosha me risk dhe të gjitha ato sektorë që janë me risk. Ju faleminderit shumë se kam dhe takime të tjera. Faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.